Jo, doja të këtë lloj ndryrje. Nuk e di pse është diskutuar kaq shumë në rrjetet për këtë lloj manteli, sepse ai mantel është simbolik, sigurisht që është simbolik i vet katarit, por dhe është fetar. Dhe kjo duhet mohuar dhe është një gjë shumë e bukur, sepse përfaqëson pikërisht gjithatë xhirin persik. Por FIFA-s, me sa di unë, e kërkuan pikërisht transparent. E kanë porositur krejt ndryshe, një mënyrë ndryshe, transparent. Por me pikërisht që t'i duket edhe fanela e Argentinasve. Po, vërtet. Pra, Se edhe Argentina është pra, kom si e krishterë. po, kështu që ajo është thjesht një simbolik, por derisa ata e kanë kërkuar transparent vetë, është thjesht një simbolik, një vlerë, një Po, nder se që i për te i bëhet. mantelit është numri 10 i mesit edhe uniforme Praktikisht një Argentinës. fetar. Sepse pikërisht në Arabi ose në Katar përdoren pikërisht këto mantele, të cilat përdoren në ngjyrën e bardhë, në ngjyrën e zezë vetëm në raste ceremoniale, dhe jo këto mund t'i mbajnë, por në ngjyrën e bardhë të gjithë i mbajnë dhe është simbolik fetare, sepse kanë datë rregullin e vetë që mund të gjatësia e tyre dhe është vetëm 5 cm mbi tokë. Pra, ka simbolik fetare, janë traditat e tyre dhe kjo duhet respektuar nga të gjithë. Por, unë do thoja që ky lloj manteli është thjesht simbolik dhe është shumë modern. Unë e shoh edhe si një gjë moderne, një veshje shumë moderne. Pra, Duket bukur. e lidh dhe pak me modën. Duket bukur. Anila, me që jemi këtu, bën një lloj diferencimi ky mantel fakti që i jepet vetëm Mesit dhe jo gjithë skuadrës? Sigurisht, jo, për mua jo. Ata kanë gjithmonë kanë kulturën që gjithmonë kanë lider në dhe sigurisht ai është lider dhe Po duhet kanë të dim që teksuar të arabë, për të princi, mbreti, prezantuar lideri. për Mesin, duhet t'i jepesh një titull, mendoj që e meritonte sepse është thënë që edhe me sa di unë nuk marr vesh unë nga sporti, por me sa di është ndeshja e fundit që do bënte, a nuk e di la botërori i kampionati, fundit, po, kampionati i i fundit. fundit, po. I takoni të gjitha nderet të nderoj. Ata e kanë parë me këtë përshtrim, të nderonin në fund të karrierës të ti. Dhe me të Ylli, vërtet, po. e mbylli në mënyrë shumë të bukur, me një fitore të arritur, por edhe me një vlerësim, pse jo një vend i vogël, por një vend i cili ka tradita dhe që do mbahet mend nga të gjithë. Pikërisht ajo veshje, ne themi që është veshje, po ajo pikërisht ajo veshje krijoi gjithë atë zhurmën e bukur, gjithë atë nderimin e madh, ja pra që edhe një veshje ka forcën dhe Qartë. potencën për të